Të nderuar deputet, të nderuara Karrika Bosh, disa herë jam ngjitur në këtë foltore për të marrë mënyrën se si qeveria menaxhon jetën publike, me një sens kritik, si logjik opozitare. Sot jam këtu për një gjë më ndryshe. Unë besoj se krizat që kalojnë partitë mëlla, të cilat ullëheqin pushtetin apo opozitën në vend, i përkasin gjithë shoqërisë. Duket sikur një palë digjet dhe tjetra ngrohet, por ato në fakt krijojnë efektet e rrezadhimit atomik duke prolluar deformime afatgjata. Zakonisht krizat mbyllin ose përkufizojnë një epokë. Ato bëhen lajmetare të një tjetre, e cila mund të bëhet më e mirë ose shumë më e keqe. Duhet t'ju kujtoj një histori të shkurtër. Në vitin 399 para Krishtit, Athena e mundur se fundmi nga Sparta në luftën 30 vjeçare të Peloponezit, është një qytet në krizë. Humbja në konfliktin më të rëndësishëm në historinë greke vuri në pikpyetje vetë sistemin demokratik të polisit të përsosur nga burri i shtetit Perikliu. Në fakt në vitin 404, Sparta favorizoi një pikthese në sistemin kushtetues të Athinës, me lindjen e qeverisë të 30 tiranëve të kryesuar nga Kritias. Përvoja oligarkike e Athinës zgjati vetëm 8 muaj, derisa Trazibulo ullhoqi fraksionin pro-demokratik në rivendosjen e formës tradicionale të qeverisë së qytetit. Megjithatë, një nga aktet e para të demokracisë së rivendosur është dënimi me vdekje i Sokratit në vitin 399, i konsideruar si armisor ndaj vlerave të Athinës. Më ka intriguar gjithmonë vdekja e Sokratit, si çmim që paguhet në emër të së vërtetës. Po kaq psikologjia e turmës, pasi e kanë hequr qafe atë. Vuajtja dhe mundimet e saj për të rikthyer nga turmë në shoqëri, e cila kërkon përsëri Sokratin. Vdekja e tij, e cila përsëritet si metaforë, si dialektike përpjekjes, i ka ndihmuar njerëzit gjithmonë të reflektojnë mbi qeverisjen vertikale, mbi cezarizmin në politikë, mbi dekadencën, tribalizmin, banalitetin, violencën dhe luftën, të cilat lindin në një mendje për të pushtuar ato të një grupi, organizate apo krejt të një populli. Përkatësin time në Partinë Demokratike kam përituar gjithmonë në mënyrat të ndryshme, që kur jam antarësuar në të në kodrat plot iluzionet të qytetit studenti pas referendumit e vitit 1994. Dikur me militantizm, i cili ka shumë pasion e pak arsye, i kam lexuar sjelljet e saj. Militantin dizet, kur i thuhet se po bashkëpunon me armikun, e kur atë ja thot lideri, edhe më shumë ndizet ai. E kam provuar së brendshmi këtë ndëzulli e furi për armisë të shumë që partia jo në bajti në gji, urrejtja paguan, në shpejt dhe më shumë se dashuria. Me vonë jam rigjindur në të, me modesti, kriticizë me dëshirë për të kontribuar, për të vendu një ide në murin e malë, ku prej 32 vitesh mira demokrat e bëjnë her me qëtësi e her me pezëm, duke ikur e duke u rikthyer. Por ajo që po ndodh brenda partisë kryesore të opozitës gjatë këtyre muajve nuk është thjesht një krizë politike, por një tregus i fort, antropologjik, i kulturës politike në vend. Kjo krizë nuk mund të ikë kësaj salle. PD ka lindur si parti që u kundërvua absolutizmit, dhe teksa bënde këtë betej, shpesh binte vetë në pozita absolutizmi. Gjitha që ka lindur si parti që lufton komunizmin, format e të cilet zhvilloheshin edhe brenda saj. Por të zgjon krenari fakti që s'kan munguar kur gjatë tyre viteve individet dhe grupet që janë përballur me këtë mendësi. Disa kanë humbur karrierat dhe të mirat që sjell duke pësuar simbolikisht fatin e Sokratit. Kur ka patur reflektim për kushtrimin e lëshuar, ajo është bërë me demokratike dhe Shqipëria po aq. Ajo është bërë fituese e Shqipëria po kaq ka fituar. Sot, pas 32 vitesh,
ajo është një kapërcyll ekzistencial, me si devet e reja dhe tabuve të vjetra, individit dhe kohës, gjykatës dhe njësive populore. Por në konfliktin disa mujor, nuk jemi sot në këtë pikë për fat të keqë, se përplasin dy mentalitete, një i ri e një i vjetër, një me demokratik e tjetëri me autokratik. Jo e përsëris, në këtë pikë na ka çuar lufta civile brenda të njëjtit mentalitet e mendësi. E reja, e ndryshmja, demokracia universale, nuk zë në truallin e unit, në token që uitet vetëm me interesa personale, të cilat ambalazhohen si kauzat e përbashta. Krizat i kalohet kur shfaqet një mendësi e re, qoftë edhe minoritare në fillim. Në Partinë Demokratike sot gjithkush flet për gjithçka. Në Partinë Demokratike sot s'ka tabu. Nuk ka as mite. Thjesht një muze i përkohshëm për to. Zërat e shumë t'i japin fytyrë krizës, por edhe mund ta zgjidhin atë. Il potere logora akinon qela, thoshte Andraoti. Dhe vërtet, ne të Partisë Demokratike na ka lollur e konsumuar pushteti munguar, me shpresën se gjithë kjo shërben për të ndryshuar kulturën politike në vend. Kjo ndodh nëse turma nuk kërkon gjithmonë kokën e Sokratit në emër të tiranit. Përballë, çfarë kemi ne si opozitë? Një absolutizëm interesash, hermetizëm, heshtje, individin dhe masën, pushtetin dhe nënshtrimin ndaj tij, pushtetin që nuk lol Bartit si në ti, por gjithë Shqiprinë. Dy anë të një mentaliteti, njëra në krizë se nuk ka pushtetin, tjetra ka vend në krizë vendin me pushtetin pa kufi. Njëra tenton të dalë për unit, sepse nuk ndanë pushtet, tjetra pranon unin nga peshe pushtetit, duke pritur dhe ajo krizën si çështje kohe. Njëra është ana ime, tjetra është ana juaj. E para jep më shpresë, e dyta e vjen në diskutim atë. Kudo, kriza e demokracisë dhe partive ka rrjedhur nga prishja morale, politikani që gënjen, që betohet rrejshëm, që jep shembuj të jetës abuzive, që sulmon rendin kushtetues, jo vetëm do duhej akuzuar dhe përjashtuar nga loja e pushtetit, por duhej goditur më njëherë nga verdikti pa diskutueshëm i opinionit publik. Opinioni ynë publik është në diktat, nuk është ndërruar ende në diktat për individet. Të dashur deputet dhe kolegë, kriza të tilla parandalohen nga refuzimi estetik, etik dhe politik. Ato i bën shoqëria sa herë të gjykojë si krim vrasjen e Sokratit. Faleminderit.